Shteti Shtetifqin lindor përgatitet për zgjedhjet e parakoshme parlamentare që do të mbahen të djelen, por kontesti me Sofjes dhe Shkupit ka zënë vente edhe në këtë fushat. Në videon promovuese e partia e ish Ministrit të Mbrojtjes Krasimir Karakachanov dhe mëro BND, ka treguar pamjet të ohrit me mbishkrimin për Bulgarin. Partia e Karakachanovit kishte pasur tjendrime dhe deklarata në citsë edhe në fushatën e kaluar. Shkupi ka reaguar ndaj i këti materiali reklamues politik. Ministria e punëve të jashme thot se kjo nuk shërben në fuqizimin e dialogut, forcimin e besimit dhe mardhënjeve të mira ndërfkinësore. Publikimi i videoklipeve paras në të cilat shprehen pretendimet teritoriale dhe ndjenja të njanshme të përkatsis dhe përvecimit të një vendit jetër fkinjë, nuk është në frymen e ndërtimit të miqësis dhe respektit për vlerat evropiane, për të cilat aq shumë angazhohemi bashkërisht presim që zyrtarët e Republikës së Bulgaris të distansohen dhe t'i dënojnë paratitjet e tila, të njërit prej pjesmarzve të mund politik në shtëpin më të lartë të Bulgaris, njoftojnë nga Ministria e Punve të Jashtme. Pushteti ekzekutiv në Sofje prej mua ishe drejtohet nga një tjeveri teknike e propozuar nga presidenti Rumen Radev, pasi tre mandatarët që dolen nga rezultatet e zgjedhjeve të 4 prilit, nuk arritën të kryojnë shumicën edhe pse partit shpresojnë të nëzisin më shumë njerës të dalin në votime. Anketat parashojnë se dalja do tjetë madje edhe më e ullët se në prill. Anketat tregojnë si favorit koalicionin e drejtuar nga partia Gerb e ish kryeministrit Bojko Borisov, por me një diferencë shumë të vogël nga subjekti politik ka popull të tjilë. Partit tjera ka një diferencë më të madhe për nga votat e pritura. Këto zgjedhje në Bulgaria në të rëndësishme për autoritetet në shkupë, të cilët presin zgjedhje në kjeveris politike dhe vazhdimin e negociatave për hetje në vetos bulgare në procesin eurointegrues.